Ende nuk ka filluar intervistimi kandidatëve për antarë të bordit të rëtëkës. Ekspert ligjor po konsiderojnë se kalimi a fatëve për zjedhën e bordit të ri paracet shkelje duke rëzikuar njëherësh punën e transmituasit publik. Javën e kaluar, Gjukata Kushtetuese ka marrë vendim për caktimin e masës se përkoshme për vendimin e kuvendit e Kosovës për shkarkimin e pes antarve të këshillit e pavarën bikëshyres për shërbimin civil të Kosovës dhe është në pritje të vendimit edhe për ankesin e grupit parlamentar të AKS për shkeljen gjatë shkarkimit të antarve të bordit të rëtëkësë. Komisioni parlamentare të hok për zgjedhjen e bordit të rëtëkës, duket se ka shkelur afatet ligjore për zgjedhjen e bordit të transmituesit publik të Kosovës. E gjithë kjo, sepse RTK ka dorzuar aplikacionet e kandidatëve 90 të ditë më parë, ndërka që ligji për RTK në një 26.2.3 thot decidivisht. Brenda periudës kohore prej 30 ditësh pas përfundimit a afatit për e kandidaturës, Komisioni pas intervistimit rekomandon dy kandidat për qdo pozit në bord, për të cilët konsideron se janë më të përshtatëshmit në bazë të kompetencave, integritetit dhe përkushtimit të tyre për zhvillimin dhe përparimin e RTK-s. Avokati Skender Musa po konsideron se kalimi këti afati për zxedhjen e të bordit të transmituësit publik para qëtë shkelje. Vë shkelja lidit do të këtë dhe sankcionën dhe jetimi përgjesve që janë njëzër përgjes që janë për ta implementuar dhe zbatuar ligjen. Komisioni do të veprej sa më shpejt, sa më nguti kuti dhe në këtë drejtimu në më më mëndoj që këta do të njërë sa më urgjente të aplecojnë bordin. Kryetari i Komisionit Parlamentare të hokë për zgjedhjen e bordit të RTK-s nga radhët e LDK-s Armen Zemaj thot se nuk mund të japë ndonja afat se kur do t'i përfundojnë procedurat për zgjedhjen e antarëve të bordit. Kjo është pjesë e përgjësisë politike e mazhërancës e cila pandë një arsutim, ne i kem pasë dhe badhë në kuvend të Kosovës dhe pandë një vishmiri të shpejt të përzgjedhes, karnë një përfundim që duhet të shkarkohen të gjithë antarët e bordit të RTK-së ndërka që Leotri Mgashi nga Instituti i Kosovës për drejtësi, thotë se deputetet duhet të mbajnë përgjegjësi për punën e tyre si antartë të komisionit dhe për vonesat e mundshme. Për pas që janë shkirur a fatet i gjore, me një standartet të tjilë që fare aktualisht ka punuar në komision, e duke shtuar këtu edhe që është janë e rëzikut se këta deputet mund të angazhohen edhe në, në fushatën zgjedhore për periudhën tjetër. Kjo është ana pa më shumë rrezikun për negligencë dhe për hapa të ngadalshëm të punës. Komisioni ad hoc është takuar për herë të parë më 27 shtator 2021, ndërsa ende nuk ka filluar intervistimi i kandidatëve. Sipas ligjit, Afatet kanë kaluar dhe do të duhej që komisioni ad hoc të shpalë të rishpalli në konkursit për antartë të bordit, në mënyrë që procesit të jetë në përputhje me ligjin e RTK-së. Bordi Radio Televizionit të Kosovës është shkarkuar në kuvendin e Kosovës nga deputetet shumic në muajin korek. Për shkarkimin e tyre, grupi parlamentar i AK-së, ka dorzuar në gjykatën kushtetuese kërkesën në emër të 10 deputetve për vlerësimin e kushtetueshmëris së vendimit të kuvendit për shkarkimin e bordit